Kryeministri Edi Rama prej dy ditësh ka mbledhur të gjithë kryetarët e bashkive që drejtohen nga socialistët në Pogradec. Në këtë takim me kryeministrin mungojnë vetëm dy kryebashkiak, ai i Shkodrës dhe i Vlorës. Ndërkohë nga qarku Dibër kanë marrë pjesë të katër kryetarët e bashkive në këtë qark. Ata kanë prezantuar para kryeministrit Edi Rama dhe të deleguarve në qarqe punët e bëra deri tani dhe projektet për të ardhmen. Kryetari i bashkisë Bulqiz, Lefte Ralla, prezantoi punët e bëra që kur ka marrë drejtimin e kësaj bashkie. Rëndësitë veçantë me fondet e bashkisë, ku e kemi shtrydhur këtë buxhet, kemi bërë në asfaltimin e rrugëve, në afrimin e njësive administrative me qendrën, ku janë shtruar 21 km rrugë dhe është bërë ndërtuar dhe një urë me fondet e bashkisë, ura e Zallë Sopotit, e cila lidh disa fshatra me rrugën e Arbrit. 37 baznesa sociale përfituar nga rikonstruksioni i kompleksit punëtorëve të qytetit, njëkohësisht janë ndërtuar edhe disa shtëpi për të pastrehet. Arritje tjetër të veçantë do të shënoja edhe në sistemin shëndetësor, ku janë ndërtuar 3 qendra të reja shëndetësore dhe 8 ambulanca të rikonstruktuara, ndërkohë, falë dhe donatorve, kemi dhe 9 ambulanca në vazhdim që mbyllen brenda këtij viti, për t'u ardhur për të qenë sa më afër qytetarëve me këtë lloj shërbimi. Po ashtu, Alla ka prezantuar edhe projektet për të ardhmen, mes të cilëve edhe asfaltimin e disa rrugëve, ndërtim shkollash, rikonstruksionin e spitalit e tjerë. Menduar dhe kërkojmë që të kemi dy shkolla për të mbledhur të gjithë fshatrat që janë përreth në këto dy shkolla. Dhe kjo do të çonte në eliminimin e klasave kolektive. Në nivel lokal, sistemi me asfaltimi i rrugëve rurale për t'i lidhur me njësitë administrative dhe me aksin kombëtar ka qenë dhe është një prioritet i joni, pasi zonat janë shumë të largëta dhe me këto ndërhyrjen e synojmë t'i afrojmë me qendrën. Përfundimi i regjistrimit fillestar të gjithë pronave është një synimi i yjet. Edhe 60 sekonda. Mundësi alternative për punësim, për mes tërheqës investitorve, si në turizm, fasoneri, bujtina e tjerë, akses cilin do të na jep, ose na lehtëson më shumë rruga Arbrit. Ndërko, është menduar nga najon të ndërtojnë edhe dy palate, pasi kemi marë pronat, dhe do të kërkojmë që disa pronat tona të javim për ndërtimin e palateve, ku kërkojmë ndërtojnë dy palate për të pastrehet. Kemi filluar ndërtimin e terreneve sportive dhe është prioritet i yni ndërtimi i terreneve sportive si në qytet, po edhe në njësitë e tjera administrative, ndërkohë aksionet më emergjente që kërkojmë janë ndërhyrja për përmirësimin e rrjetit të furnizimit me energji elektrike, pasi gjendja është në nivele problematike. Akoma jemi me investimet e bëra në vitin 72. Nisja e projektit për rikonstruksionin e fasadave të qytetit do të tregonte një interes të madh për qytetarët tanë. Sistemi i asfaltimit i rrugës Qafa e Bullit Martanesh dhe sistemi i asfaltimit i rrugës që lidh dy njësi administrative, Ostrenin dhe Trebishtin, që bashkohen me aksin Bulqiz-Librasht, pasi këto dy zona njihen edhe si pakica, një pjesë e tyre pakica bullgare. Ndërtimi i parkut rekreativ, rrotullit qenit në hapësirë me dy lagjeve të qytetit dhe ndërtimi i ujqësit në njësinë administrative Shurbulqis, ku është vetëm njësi që nuk kemi ndërhyrë në ujqësa, do të mbyllte dhe do të bënte bashkinë e Bulqisës, ku do të furnizon të qytetarët e saj me ujtë pishëm. Ndërkohë kanalizimet kemi filluar në lagjen e vjetër, po i mbyllim dhe këto ka patur një impakt shumë të madh. Duhet të vazhdojmë me kanalizimet në lagjen e re dhe në Shupenz e Gjëricë e me tej në gjithë bashkinë. Falenderoj.